Qeveria shqiptare dhe ajo italiane kanë përzgjedhur 13 projektet e para që do të përfitojnë nga programi i konvertimit të borxhit për zhvillim. Projekte që kanë një vlerë totale prej 4.5 milion eurosh. Ministri Financave, Ridvan Bode, tha se në përzgjedhjen mes 93 projekteve të paraqitura, u ndoqën dy kritere kryesore vlerësimi, vizibiliteti i efekteve sociale dhe qëndrueshmëria në kohë e tyre. Nga 13 projektet e seleksionuara që do të financohen, dy janë në nivel kombëtar, një në nivel rajonal dhe 10 do të jenë në nivel lokal vendor për shtetin. Do të financohen rekonstruksioni i 4 shkollave fillore dhe të një qerdhe, si dhe i një shkollet mesme. Tre projekte kanë për qëllim përmirësimin e aftësive dhe rritjen e kapaciteteve për prodhimin bujqësor dhe tregtimin e tij në nivel lokal, për rinovimin teknologjik të këtij sektori, si dhe krijimin e tradita, mbështetjen e traditave sipas territoreve lokale respektive. Dy projekte kanë për qëllim mbështetjen e zhvillimit territorial në zona me vështirësi ekonomike dhe me prezencë të fortë të minoriteteve dhe të kategorive më në nevojë. Ambasadori italian Massimo Gajani shprehu kënaqësinë për masivitetin e projekteve që u paraqiten në program, por edhe për cilësinë e lartë të tyre. Abbiamo quindi ricevuto, come lo ha ricordato. Jemi të kënaqur nga mënyra si u prit programi i konvertimit të borxhit. Kemi pasur shumë aplikime, të gjitha shumë cilësore. Dua të falenderoj ata që morën pjesë në përzgjedhjen e projekteve, sepse kanë shfaqur profesionalizëm të lartë. Brenda një kohë shumë të shkurtër, rreth një muaj, u arrit një përzgjedhje efikase e projekteve në përputhje me kriteret e programit. Projektet e përzgjedhura fituese janë të orientuara në nxitjen e zhvillimit ekonomik dhe rural, në arsim dhe në mbështetjen sociale.